Ju përshëndesim të nderuar zonja dhe zotrinj nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Durrësi është një zonë ku sa herë që bie shi vazhdueshëm rreziku i përmbytjeve është evident. Më të ekspozuar andaj këtij rreziku janë zonat periferike të qytetit, në të cilat mungon krejtësisht rrjeti i kanalizimeve. Ndërkohë shkak i këtij fenomeni janë më së shumti rrjeti i bllokuar i kanaleve kryesore kulluese, të cilat kanë vite pa u pastruar. Materiali në vim na njeh pikërisht me gjendjen e rrjetit të kanaleve në zonën e Shkozetit, zonë e cila përmbytet shpesh në ditët me reshje. Rrjeti i kanaleve kulluese të Shkozetit ka probleme të shumta dhe komplekse, zgjidhja të cilave nuk duket gjëkundi në horizont. Pjesa më e madhe e këtyre problemeve kanë lidhje me bllokimin e shtretërve të këtyre kanaleve, rezultat ky i depozitimit të vazhdueshëm të plehrave. Në kushtet kur mungojnë krejtësisht koshet e hedhjes së mbeturinave, një komunitet prej mijëra banorësh i Shkozetit i ka bërë skarpatet e këtyre kanaleve vend grumbullimi për mbeturinat urbane. Ato jo vetëm që nuk riciklohen, por përkundrazi, këtu janë shndërruar në një problem me rrezikshmëri të dyfisht. Nëse në verë flitet vetëm për rrezik epidemish dhe sëmundjesh infektive, në dimër rreziku i përmbytjeve është kryefjala e këtyre banorëve. Ky kanal që kemi neve këtu, neve lagjën këtu nuk na, neve kemi një problem atje, është rrafsuar fare. Nuk ka mundësi fare t'ikim, do dalim për tërë rrugicat e lagjës. Në përgjitha rrugicat e lagjës do mbushëm të fëmijët unë karroc dorës i mora i qova kopsht. Ja, fëmijët e djalë, dy binjake i kam, 4 vjeqe, i hodha karroc dorës, edhe vetë me qisme që i shpura të kopsht. Ja, sot më gjesë, më thjesht. Ja, këshu është gjendja. Ky kanal këtu e pastrua ndëri këtu ata, ka ngelur kjo copë këtu. Kur mbushët, kjo copë është gati nja 500 metrë, edhe pas e del ujtë, edhe të rruga këtu. Po me keqë është, të gata shelgjet atje, të gata shelgjet, pa mundra, është pa mundra fare, është ujtë më zadet, këshu. Ka nja 8 vjetë pa pastrojë, gjysmin e pastrojë, gjysmin këte jo. Ja ku këti. Ha, bravo. Sa problem, a rezikohen banorët nga përmbytet? Po të shi, e përhek të njerë nuk është, dhe të shi nuk e më patu, se këto grygët edhe i kanë hapur. Grygët kryesore. Kanalet shohë që janë plot me mbeturina? Me mbeturina, ase bje gjeni dhe me të për atë punë. Dhe ne kemi patu, bide unë kam vajtur vetër, ne ujësjelt, ne këto kanalizimet, një 2-3 erë, bashkë me tjatrë dhe nuk janë interesuar për këtë punë. Po jo shefti vetë, mëse që shbohet këtu, vetëm ka labmajt, si kalojnë këti, zdiës është që farë smundje është marrin. Qishtë themi tjetër, po shteti e kemi lëmru, tjatrë erë, ja, është edhe ki komshia. Kemi shku atje, në hartë kanale është imbarum. Kurse kështu, fashja e zesë. Erdhën këtu e pastru, në këte se kam pastru. Nga krahu jo, nësë këte. Sa rizikohen banorë dhe komuniteti i madhë këse zonën nga përmbytët pasi kanale është i blokuar nga mbeti urbane? Sa her bje shi, kjo zona këte përmbytët. Sa her bje shi. Sa rizikohen banorët nga përmbytët nga blokimi këti kanali? Sa rizikohen e mërdhënë, sa rizikohen. Sa her bje shi përmbytët këj, së bëndërmanë në ynën për shpia vile këte. Palera e keqe për vete, për kalamajte, për gjitha. Ta së vim dorë fare. Sa her benë zje dhe vinë, do të bëjmë kanalin, do të bëjmë asë një zvedorë. Këto mbeturina urbane asë një herë nuk janë zhvendosur nga ky teritorë. Sigurisht që veç keq menaxhimit të bashkisë për mungesën e koshave të plerave dhe të operacioneve pastruese, bashkëpërgjegjës dhe bashkëfajtor është edhe komuniteti, i cili i hedh mbeturinat në anë të kanalit. Shtrati këtij të fundit cektohet dhe zvoglohet vit pas viti, duke e bërë real dhe të vazhdueshëm rrezikun e përmbytjeve në stin shirash. Semafori është funksioni dhe vija të bardha të padukshme. Për fat të keq, ky fakt tashmë është një realitet i zakonshëm, jo vetëm për periferinë, por edhe për qendrën e qytetit të Durrësit. Qytetarët paguajnë taksat për të ardhurat që mblidhen nuk investohen për mirëmbajtjen e sinjalistikës. Ky realitet sjell më pas edhe probleme në qarkullimin dhe pse jo edhe aksidente. Nuk është rastësi fakti që Shqipëria i ka dy herë më të larta aksidentet rrugore se sa mesatarja e vendeve të bashkimit evropian. Mungesa e sinjalistikës rrugore, e shoqëruar edhe me vjetërsin të i normave të automjeteve tona, janë ndërshkaktarët që prodhojnë aksidente. Por, teksa mosha mesatare e makinave, varet nga të ardhurat dhe rrokat e voglat të shqiptarve, sinjalistika rrugore, përmirësimi dhe mirëmbajtje e saj,
janë detyre bashkisë, e cila taksat e qytetarëve duhet i kthej në shërbime. Këto pamje i përkasin rrugës Pavarësia të plazhit të Durrësit, e njohur si një ndër akset me rrezikshmëri më të lartë për kalimtarët. Në pjesën qendrore të saj, siç janë këto pamje të sektorit Hekurudha, semaforët nuk punojnë, ndërsa vijat e bardha janë krejt të padukshme. Semaforët nuk kanë qenë asnjë gjë në punë, ka 5-6 vjet. As vijat e bardha, as gjë. Çfarë mund të them tjetër? Sipas jush, sa e pengon dhe sa e kërcënon trafikun e komësorëve kjo mangësi e sinjalistikës? Po, e pengon jashtëmase. Është e pamundur, edhe shoferët nuk i zbatojnë rregullorat. Edhe sigur tjetë se ma forën gjeni punë, nuk zbatohet. Si pas ju, çfarë duhet bërë dhe si duhet nërhyrë për para se të vijë sezoni turistik? Si pas sezoni turistik, këtu duhet blokuat fare qarkullimi, për mujt e verës. Të pak të duhet jetë me i sensës kalimi, në qofë se do të qarkullojnë si makinat, si këmsorët. Si që ka qenë vjetë të keni pa dhe vetë, ka qenë kaos. Kjo është disa të herë që vijë këta semaforë këtu, dhe gjithmonë nuk kanë funksionuar normalisht të rregullt. Kaj. Sa të kërcënuar janë këmbësorët nga kjo mangësi në sinjalistikë? Oh, nuk është problemi atë këtu, është jashtë masës, nuk ka as në kalim, as mbi kalim, nuk ka as vijë të bardha, unë nuk shoh njerëz që të shërbim trafikut fundja që të japin një farë orientimi ata për këtë, po këtu janë shtypur, unë kam qenë banoj shumë afër këtu, jam lehë rritur në plazh, dhe di këtë punë dhe shoft me sy, bilas ka shtypur, njerë i kalon rrugë, e kalik, kanë ardhi kërmar tjerët, që i kanë qonë në për spital. Me sa shof unë, vangjushit i ka ardhë fundi për këtë punë. Ka maruar komplet. E njëjta situatë me semafor jashtë funksioni dhe vijat të bardha të padukshme është ndërruar në një realitet të zakonshëm, jo vetëm për periferin, por edhe për qendrën e qytetit të Durrësit. Mbrëmnatën një stall në fshatin Pjeshk të Durrësit është djegur plotësisht me gjithë baktinë brenda. Dëmi ekonomik që ka pësuar një fermer nga Xhavzota që ishte pronari i stallës është shumë i madh. Gjithçka që ai kishte ndërtuar për vite me radhë është kthyer në hi. Shkaku ka qenë një shkëndijë elektrike, por gjasat që operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike të mbajë përgjegjësi për këtë rast janë për fat të keq të pakta. Energjia elektrike ka nxjerrë praktikisht në mes të rrugës një familje, nga fshati Xhavzota i komunës së Rashbullit në Durrës. Luhatjet e tensionit kanë shkaktuar një shkëndijë elektrike, e cila ka sjellë më pas zjarrin, që ka djegur plotësisht një stall baktish, e cila ndodhi në fshatin Pjeshk, në të njëjtën zonë. Dëmi ekonomik i shkaktuar është shumë i madh. Krahas stallës, viktime zjarrit kanë rënë të gjitha baktit, 6 krer lop, 4 viça, 1 dhi dhe rreth 100 pula. Për më tepër, është djegur e gjithë baza ushqimore e grumbulluar në atë stall. Zjarri ka rënë rreth orës 1:30 minuta pas mesnatë, e askush nuk ka qenë në gjendje ta ndalojë atë apo të ndërhyjë për të shpëtuar ndonjë gjë. Pronari i stallës në atë kohë gjendej në shtëpi, e kur lajmi ka mbërritur tek ai, gjithçka kishte marrë fund. Burimet zyrtare policore në Durrës kanë bërë të ditur se shkaku i zjarrit ka qenë një shkëndijë elektrike. Ngjarja është kategorizuar si aksidentale, por në gjithë këtë histori i humbur ka dalë pikërisht personi që ka më pak faj. Ditët e fundit kanë shënuar ndërprerje të shpeshta të energjisë elektrike si dhe luhatje të tensionit, të cilat shpesh janë bërë burim për shpërthim zjarri. Në rastin më të mirë, një neglizhencë e operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike kanë zjerë familjen nga Xhavzotaj në mes të katër rrugëve. I gjithë mundi, djersa dhe puna e një fermeri është bërë shkrumbehi në kuptimin e vërtetë të fjalës. E gjasat janë që operatori i shpërndarjes energjisë elektrike të mos mbajë përgjegjësi për të tilla raste. Të paktën moralisht është e pafalshme që shërbimi që ofron operatori i shpërndarjes energjisë elektrike të jetë në një nivel që t'i prish pronën e të ardhmen një njeriu që nuk ja kishte borxh atë.
Partia Demokratike përmes një deklarate për mediat nga nën kryetari saj Edmond Spaho I ka kërkuar kryeministrit Edi Rama të ngrejë shtabin qendror të emergjencës dhe të shumëfishojë praninë dhe punën e agjencive qeveritare në terren për t'u ardhur në ndihmë qytetarëve dhe komuniteteve të përmbytura. Nën kryetari Partisë Demokratike teksa ka bërë të ditur se situata e përmbytjeve veçanërisht në zonat e jugut sa vjen e rëndohet ka theksuar edhe se jeta e qytetarëve dhe prona e tyre janë përparësi absolute. Situata e përmbytjeve veçanërisht në zonat e jugut sa vjen e rëndohet. Sipas dhënave që vijnë në Partinë Demokratike dhe raportimeve në media, jeta e qindra familjeve dhe pronave tyre janë në rrezik ekstrem. Pavarësisht përpjekjeve deritanishme të strukturave dhe shtabeve vendore, situata vazhdon të mbetet e papërballueshme. Banorët informojnë shpeshherë se kanë të pamundur kontaktimin dhe komunikimin me autoritetet. Partia Demokratike I kërkon kryeministrit të ngrejë shtabin qendror të emergjencës e të shumëfishojë praninë dhe punën e agjencive qeveritare në terren. Të mobilizojë të gjitha resurset për të ardhur në ndihmë qytetarëve dhe komuniteteve të përmbytura dhe të raportojë publikisht në mënyrë periodike për gjendjen. U bëjmë thirrje qytetarëve në zonat e përmbytura të përgjigjen thirrjeve të autoriteteve për evakuim apo për masa të tjera sipas rastit. Degët lokale të Partisë Demokratike dhe deputetët dhe të zgjedhurit vendor janë në kontakt të përhershëm me banorët dhe do të bashkëpunojnë me autoritetet për të kontribuar në zgjidhjen e vështirësive. Jeta e qytetarëve dhe pronat e tyre janë përparësi absolute. Seksioni I policisë rrugore në Lushnjë ka shtuar praninë dhe kontrollet në pikat kyçe me qëllim parandalimin e shkeljes së rregullave të qarkullimit dhe të aksidenteve. Një pikë veçantë kontrolli është ngritur në hyrje të autostradës drejt Fierit, ku 10 automjete janë ndaluar për verifikim. Në qendër të vëmendjes së policisë rrugore kanë qenë drejtimi I automjetit nën efektin e pijeve alkolike dhe qarkullimi I automjeteve pa dokumentat e nevojshme. Uniformat blu të qarkullimit të njësisë Lushnjë të mbështetura edhe nga drejtoria e policisë së qarkut Fier në orët e para të ditës së sotme kanë organizuar një aksion blis në autostradën Lushnjë-Fier në rreth rrotullimin e plugut. Në sitën e policisë kanë kaluar të gjithë drejtuesit e automjeteve gjatë gjithë kohës në të dy katë lëvizjes të autostradës. Sipas informacionit të marrë nga drejtuesit e këtij operacioni, drejtuesit e automjeteve janë nënshtruar një kontrolli të imtësishëm për dokumentacionin e automjeteve, gjobat e papaguara, drejtimi automjetit nën efektin e alkoolit dhe probleme teknike. Objekti kontrollit ka qenë dhe identifikimi I elementit kriminal. Nga informacionet paraprake janë të shumë drejtuesit automjeteve që janë ndëshkuar në bazë të ligjit me masa administrative dhe gjoba. Objektivi I këtij kontrolli është edhe në ditët në vazhdim me synim ndëshkimin e të gjithë shkelësve të ligjit. Si pjesë e iniciativës së qeverisë për shndërrimin e shkollave në qendra komunitare në qytetin e Lezhës, Ministria e Mbrojtjes ka adoptuar shkollën e mesme të përgjithshme Hydajet Lezhë. Ministria e Mbrojtjes Mimi Kodheli teksa zhvilloi një vizitë në këtë gjimnaz ka hapur edhe konkursin Si e duam qytetin. Përmes këtij konkursi synohet përthithja e ideve, por edhe përfshirja e të rinjve në zhvillimin e qytetit. Ministria e Mbrojtjes Mimi Kodheli ka vizituar gjimnazin Hidajet Lezhë si pjesën e projektit të qeverisë, ku çdo ministri të adoptojë një shkollë për të bashkëpunuar me nxënësit, në një projekt ku nxënësit mund të shprehin idetë se si e shohin ata qytetin e tyre në të ardhmen. Ministri u shpreh se projekti më I mirë të mund të bëhet realitet me mbështetjen edhe të organizatave ndërkombëtare. Sot jam këtu për të vënë në jetë një projekt të një iniciative të marrë nga qeveria shqiptare, kryetari Rama, për adaptimin e një gjimnazi të Shqipërisë nga një ministër antar I qeverisë. Adaptimi ka të bëjë me ngritjen e një konkurimi midis gjimnazistëve, sidomos midis maturantëve, për të realizuar një projekt që në opinionin e tyre është projekti se si duhet të ishte qyteti I tyre nesër dhe se si kjo mund të bëhet duke e kthyer gjimnazin
në qendrën më të rëndësishme komunitare. Besoj që të gjithë e mirëpritën këtë gjë, do të rikthehem prapë për diskutuar projektet që do të vinë nga vetë gjimnazistët, me idenë që projekti më i mirë të mund të bëhet realitet nëpërmjet institucioneve tuaja ndërkombëtare. Kodheli gjithashtu u shpreh se u ka kërkuar nxënësve që të marrin në konsiderat mundësinë që në të ardhmen të bëhen pjesë e forcave të armatosura. Ndërkohë ministri ai është shmangur interesit e mediave në lidhje me çështjen e përfshirjesin e majorit të forcave të armatosura në kontrabandën e drogës. Forcat politike opozitare në Kosovë nuk kanë hequr dorë nga organizimi protestës së radhës kundër vendimeve të qeverisë për minierat e Trepçës dhe ministrin Jablanovic. Protesta është parashikuar për të zhvilluar ditën e mërkurë para godinës së qeverisë. Kryetari lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti ka deklaruar se protesta mund të anullohet vetëm nëse qeveria plotëson kërkesat e tyre. Deri më tani opozita në Kosovë ka zhvilluar dy protesta të tilla, të cilat u shoqëruan edhe me konfrontime me forcat e ruajtjes së rendit. Lëvizja vetëvendosje në Kosovë ka deklaruar se protestat e mërkurës do të mund të anullohet vetëm nëse përmbushen kërkesat e tyre. Deri tani vetëvendosja dhe forcat e tjera politike opozitare, Nisma për Kosovën dhe Alianca për Radhëmërinë e Kosovës, kanë iniciuar një protestë popullore për largimin e Aleksandër Jablanovicit nga posti i ministrit për kthim dhe komunitete, e përmiratimin e ligjit për reformimin e formës e administrimit të kompleksit minerar të Trepçës. Deri tani, opozita ka organizuar dy protesta në Prishtinë, ku protesta e dytë u shoqërua dhe me akte dhune mes demonstruesve dhe forcave të policisë së Kosovës. Disa javë më parë, ministri për kthim dhe komunitete i qeverisë së Kosovës, Aleksandër Jablanovic, ofendoi qytetarët e Gjakovës, duke i quajtur ata i gërsira. Ndërkohë, qeveria e Kosovës pas presionit nga Beogradi e tërhoqi nga rendi i ditës në kuvend ligjin për reformimin e formës së administrimit të Trepçës. Këto dy veprime nxitën fillimisht protestën qytetare në Gjakov dhe grevën e minatorëve të Trepçës, të cilët më pas u shndërruan në protestë më të gjerë në Prishtinë me përfshirjen edhe të opozitës. Kryeministri i Kosovës Isa Mustafa ka për të ditur për të disatën herë se kërkesat e protestuesve nuk do të plotësohen. Sa i përket Trepçës, sipas kryeministrit, ligji u tërhoq për të ripunuar, pasi zbatimi i tij kishte nevojë edhe për akte të tjera nënligjore. Ndërkohë ministri Jablanovic ka kërkuar falje për komentin e bërë, duke sqaruar edhe pozicionin e tij se deklaratat ishin keqkuptuar. Megjithatë, lëvizja vetëvendosje ka për të ditur se protesta e radhës do të organizohet në Prishtinë më katër shkurt para godinës së qeverisë. Vetë kreu i vetëvendosjes, Albin Kurti, ka për të ditur se protesta mund të ndalet vetëm nëse dy kërkesat e tyre plotësohen, gjë që ka pak gjasa të ndodhë. Kalojmë tani te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni i rajonit të Puljas në Itali. Sistemi i gjykatave të shkallës së parë dhe të apelit të rajonit të Puljas në Itali ka organizuar një ceremoni të veçantë për hapjen e aktiviteteve të këtij viti. Në qendër të organizimit ishte diskutimi i politikës penale për këtë vit, duke parritjen e nivelit të krimit të organizuar dhe të veprimeve që përbëjnë akte terroriste. Sofistikimi i krimit dhe tendencat e reja kriminale priten të jenë në qendër të politikës penale të autoriteteve italiane të drejtësisë në rajonin e Puljas për vitin që sapo ka filluar. Në një ceremoni të organizuar pranë gjykatës së apelit, si autoriteti më i lartë gjyqësor i rajonit, përfaqësues të gjykatave të shkallës së parë, të prokurorive të atashuara pranë këtyre gjykatave, të gjykatës së apelit dhe të prokurorisë së antimafias, kanë diskutuar për problematikën e vërejtur gjatë vitit të kaluar e për sfidat e këtij viti. Viti 2013 në qytetin e Barit shënoi 33 vrasje, ndërkohë që gjatë vitit që sapo u mbyll u shënuan 66 të tilla. Dyfishimi i numrit të vrasjeve dëshmon edhe rritjen e nivelit të krimit të organizuar. Ndërkohë vitin e kaluar pati edhe shfaqje të organizatave terroriste me lidhje me organizata terroriste ndërkombëtare. Pikërisht këto dy kategori krimi, krimi i organizuar dhe terrorizmi pritet të jenë këtë vit në qendër të punës së autoriteteve të drejtësisë. Ndërkohë, për këto dy kategori është kërkuar edhe ashpërsimi i politikës penale, duke synuar zbardhjen e sa më shumë prej këtyre veprave, si dhe dënimin sa më ashpër të tyre. Njëkohësisht, kriza ekonomike ka sjellë edhe rritjen e nivelit të kriminalitetit në përgjithësi dhe krahas autoriteteve të drejtësisë, në takim u kërkua edhe bashkëpunimi shumë aktorëve të tjerë për të patur një shoqëri sa më të sigurt e sa më të shëndetshme.
Donetsk dhe Luhansk, dy qytetet kryesore të rajoneve lindore të Ukrainës, luftimet janë zhvilluar të ashpra, duke shënuar edhe të vrarë dhe të plagosur. Rebelët separatist pro-rus kanë deklaruar se do të mobilizojnë deri në 100.000 luftëtar kundër trupave qeveritare të Kievit. Deri tani konflikti në Ukrainë ka shkaktuar mbi 5.100 viktima, ndërkohë që përpjekjet për paqe janë shoqëruar me dështime të njëpasnjëshme. Nuk ka të ndalur bilanci të vdekurve në Ukrainë, edhe dita e hënë ka shënuar 3 civil të cilët kanë humbur jetën, ndërkaqe edhe 4 të tjerë janë plagosur gjatë natës në rajonin e Donetskut në lindje të Ukrainës. Deri më tani nga njoftimet në teren mes forcave qeveritare dhe separatisteve janë zhvilluar luftime të ashpra, me zjarë artillerie dhe tankesh. Është qëlluar edhe ndaj zonave të banuara, mbi 15 ushtar qeveritar kanë humbur jetën gjatë 24 orëve të fundit. Ndërko, presidenti Poroshenko ka zhvilluar një bisedë telefonike 40 minutëshe me kancelaren Merkel dhe homologun e ti francez François Hollande. Zyrtarët e lartë kanë bërthirje për ndalimin e menjëhershëm të luftimeve dhe vijimin e bisedimeve të paqes në Minsk. Nga ana e ti, lider i separatistëve pro-rus, Aleksandr Zakarchenko, ka thënë se planifikon të mobilizoj 100.000 luftëtar për konfliktin e vazhdueshëm me forcat qeveritare. A i është prejur se mobilizimi përgjithshëm në zonat që kontrolohen nga rebelët e provincës Donetsk do të nisë brënda 10 ditësh. Parlamenti Ukrajinës muajin e kaluar ka miratuar planet për të rekrutuar rreth 100.000 ushtar këtë vit. Ndërkaq një ditë pasi dështoi arritja një armëpushimi të ri mes rebelëve dhe ushtrisë, qeveria Ukrajinës tha se 5 ushtar janë vrarë dhe 29 të tjerë janë plagosur gjatë luftimeve me separatistët pro-rus në Donetsk dhe Luhansk. Zëdhënësi ushtris, Zelesnov u shpres se luftimet më intensive po zhvillojnë për rreth qytetit të kontroluar nga qeveria Debaltseve. Në anën tjetër, separatistët janë shprehur se në 24 orët e fundit janë vrarë 11 civil dhe për këtë kanë fajsuar forcat qeveritare. Luftimet e ditës së sotme kanë vazhduar pasi bisedimet për paqe në Minsk kanë dështuar ditën e shtunë. Mbi 5.100 vet janë vrarë në konfliktin në lindje të Ukrainës që prej muajit prill kur ai nisi. Politika që ndjek kryeministri hungares Viktor Orban, një politik shumë miqësore me Rusinë dhe presidentin e saj Vladimir Putin, është bërë shkak i protestave në Budapest. Njerëzit i shohin zhvillimet e fundit në Hungari si një shenjë të qartë të rrëshqitjes së vendit drejt një regjimi autoritar. Protestuesit kanë kërkuar që Hungaria të mos bëhet një shtet sateliti i Rusisë. Mira hungarez kanë protestuar për para se lisë parlamentit të vendit duke i kërkuar qeverisë kryeministrit Viktor Orban të respektoj mardhënjet me vendet perëndimore. Kjo proteste popullit hungarez vjen një dit para vizitës së kancelares gjermane Angela Merkel. Perëndimi kanë ngritur alarmin teksa partia e qëndrës të djathte Orban kanë nisur forcimin e lidhjeve me Rusinë në kohën që konflikti në Ukrainë është përshkallëzuar shumë javët e fundit. Hungarin pritet ta vizitoj edhe presidenti i Rusisë Vladimir Putin dy javë pas vizitës së Merkel. Protestuesit nëpërmjet parullave, pankartave dhe thirrjeve kërkonin që Hungaria të qëndrojë brenda familjes europiane dhe larg orbitës së Kremlinit. Protestuesit kërkonin largimin e kryeministrit Orban duke akuzuar për kufizim të lirive demokratike, korrupsion dhe konflikte diplomatike me perëndimin. Ne nuk na pëlqen demokracia kontrolluar ose lloji diktaturës që ka ndërtuar Putin në Rusi dhe ky është drejtimi që po merr edhe Orban, thot Josef Bruk, i pranishëm në protest. Filozofja njohur botërisht dhe ish desidente Agnes Heller inkurajoi qytetarët të jenë aktiv në politikë nëse duan vërtet që vendi i tyre të ndryshoj. Diktatorët dhe gjysmë diktatorët mund të jetojnë sa ko askush nuk reagon dhe sa ko njerëzit nuk janë aktiv dhe në politikë. E vetmja mënyrë për të ndryshuar këtë situatë është që qytetarët të marrin në dorë fatin e tyre, thajo. Mes mesazheve të ndryshme të shkruara në pankartat e tyre, protestuesit kërkonin ndihmë nga kancelaria gjermane, Angela na ndihmo. Kjo ishte e gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Për më tepër ju mund t'i drejtoheni edhe faqes sonë në internet adrianet.tv ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 0522 901 224. Faleminderit që na ndoqët, bashkë mirupafshim në edicionet e ardhshme.